do të ndërtojmë atë figurën, do të ndërtojmë pa përmasa. Normalisht ju në momentin që do të ndërtojmë, do të ndërtojmë me përmasa të librit, unë po e ndërtojmë thjesht si këshu, si koncept, si ide. Çaktivizojmë, për para se çaktivizojmë, kalem në ndërtimet ortogonale, zjedhim grid setting, ose snap setting, snap izometrik dhe jemi një izometrik. Heqim gridin. Në boshte koordinative, ndërtojmë boshtet koordinative. Këtu në izometri ndërtohet vetëm me orto. Në rregull, ndërtojmë boshtet koordinative, shtypim F5. Në rregull. Atëherë, ndërtojmë një kuboid, kuboidin bazë. Le të themi që në shtresën ndihmëse, po ndërtojmë me vijën ndihmëse një kuboid. Atëherë po ndërtojmë bazën. Në rregull. Ja, ku edhe e mbylla bazë, presim e prim. Presim këta, presim këta. Tështi gjithë bazë e marë, e spostoj, nga kjo pike që e në origin. Kjo është bazë. Po të dua mund të zgjas një qik këta, pra të zgjas një qik boshtet, si pas të vetit të tyre, e kam bazë. Le të themi që këtë bazë, do të këpëm nga këtë nivel në nivelin e sigur. Atër e kopi, prej këtu, ma kopjo, si pas këti drejtimi, shtypim F5, për të ndërruar rrafshin e punës në mënyrë që të kap drejtimin e poshtit të zeta. Në regu, baza e posht me baza e si përme bëj lidhje të eksinike. Për kësa e brinje, pas e tjera të kopjoj. Kopi, nga kjo pik, i kopjoj në për se cilin për pika. Në regu, si që shikoni, e mora pak më shumë katër këndore dhe më ka dalë një cik njëra brim e brim tjetër. Po, më, do të më kishte pëlqyer që ti kisha pak më të spostuar, jo ka që këshu, letemi katërore, një cik më drejt këndore. Atëre për e bëjë këshu, mu nga kjo pik, po e spostoj, shtypë fëtet, për të heqë ndërtime ortogonale, dhe më duhet pika më afërt e mundshme, aktivizoj njërës, regull edhe po e bëj një qik më drejt këndore, ta një e pres me trim, më pre këtë bishtin, më pre këtë bishtin, më pre këtë, më pre edhe këtë. Ok, u bëm më drejt këndore. A regull. Kërë kemi, në pjesën e qendrës, këtu në mes kemi një kanal, si pas të boshtit të x-ëve. Atëherë mund të ndërtoj këshu, mund të ndërtoj një vi vertikale, fëtet, një vi horizontale, si pasit cilonit, shtypim F5, e mbyllim kuburin, po po e mbyllim kështu a priori, ok, presim e trim, pres këta, e marrë të gjithë këtë profil, i themi më zhvendos, nga mesi, aktivizojmë nirës, aktivizojmë midpoint, nga mesi, ma tonë në mes. Ani i themi copy, previous, të më parshmit, enter, nga kjo pik në këtë pik. Të më thëmë bëj një kopje nga kjo faqe në këtë faqe. Bashkoj me vi, le të themi, dhe bashkoj me vi, nga kjo pik në këtë pik, ndryshojmë grafshin e punës, F5, bashkoj me vi, prej këtu, prej këtu, e këto dyja, i themi, mi kopjo nga kjo nivel, mi qonë në këtë nivel, e o bëllë këtë katër kranqë, këtë ku bëjti. E presim me trim që ta hapim si kanal. Në regu, në basi e presim, kemi këtë vijën e ku bëjtët më të madhë, dhe atë vijën e ku bëjtët më të vogër. Atë të ku bëjtët më të vogër, nuk ka që të bëjtës, ka si ta presim, po me e fshim me dilit. U hapë kanalit. Ani, e presim me një rafë shtëpjevët. Në regull, ja për presim me një rafës të pjerë. Nga kjo pika më afërt, është për të nga duhet aktivizim opsionin njërës, okej. Nga pika më afërt këtu, në pikën më të afërt diku këtu. Në regull, për presim të gjithën, atër e prerja dhe të bëtë si pas këti rafëshi, prej këtu, dhe i këtu, presim e trim, këta, okej, këta e marim e kopjojmë, copy, prej këtu, këtu, në regull, edhe një vi këtu,
projektu, këtu, në pjesën e kanalit, nuk ka qatë presi se është kanal. Trim, më projekta. Okej. Kemi një rafsh, paralel me rafshin balor, i cili pritet me këtë rafshin e pjerët. Gjurma do të dali paralele me atë gjurmën e balorit ose paralele me këtë gjurmën. Pra, rafshi i pjerët pret këtë rafshin, pret edhe këtë rafshin që janë paralele. Edhe gjurma do dali paralele. I bim për shkurt i themi, më kopjo këtë prej këtu, këtu dhe këtu. Sigurojme që ta bëjmë me saktësi të pranueshme. Bukur. Preja do të shkoj deri në fund të kanalit. Atë i themi me kufi fundin e kanalit, më prej këtë, në rregull. Në fund kanali, preja, fundi kanalit do tjetë ky. Atë u bë fundi kanalit, u bë gjithçka. Po të dua mund të bije edhe me via konturi në këtë pikë, që të nxjerrim kush do jetë konturi, kush do të jetë objekti mbas këtyre dy transformimeve, mbas këtyre dy proceseve. Dhe mund të themi në shtresën ndihmëse, falni, në shtresën konture, do të jetë kjo sipërfaqja e pjerrit, heqim ndërtimet ortogonale. Okej. Okay. Sipërfaqja e pjerrit, e cila do të jetë një sipërfaqe në formën e një C-je të përmbysur. E në formën e një uje, më falë. Më sakt. Bukur, do të jenë këto dy sipërfaqet katërkëndore të sipërme. Okej. Okay. Do të jetë kjo sipërfaqja ballore. Do të jetë kjo sipërfaqe katërkëndore anësore. E që në angjele tjetër, me edhe ca bista të vegjel për shambull. Nga kjo sipërfaqe vertikale duket vetëm kjo. Nga kjo sipërfaqe vertikale duket vetëm kaq. Pjesa tjetër është e padukshme. Mund ta bëjmë me padukshme. Kjo është trupi me kanal i prerë me një rafs të pjerë. Tashi, çdo më duhet të bëjmë. Për momentin, i bëjmë këto shtresën konture të padukshme, për të kuptuar që kemi vetëm me vija ndimse, edhe bëjmë një kuboid. Atëherë, prej këtu, diku në këtë pikën, diku këtu, ose diku në mes, nuk e di si janë për masat, vi fëtet, vi prej këtu në mes, diku këtu, pa për në ato ka bësë në mbi. A, si përndërton në stres në konture, përndërton në një stres të padukshme, vija të padukshme, dhe kemi bërë të rrgjë. Atëre, do dalje ajo, po e fshimë. Atëre, prej këtu, këtu, sigurohemi që të ketë gjysmën e thashësisë së kësaj. Këtu, këtu, 5 metrim. Okej. Okay. Do të jetë ky kuboidi i cili do bëhet si bëhet këtu, kopi. Do bëhet dhe në pjesën e sipërme. Do bëhet këtu. Okej, okay. Ky kuboid do bëhet në këtë faqe, do bëhet edhe në faqen tjetër. Kopi. E kopjojmë prej këtu, e qëmë. A rego, e mbullim kubejrin. A të e mbullim kështu. Prej këtu një vi, e presim me tri, e presim këta, i themi që këta ma kopjo. Nga kjo pik, ma kopjo këtu. Ok, ma kopjo dhe këtu, që të kemi të tëra, ma kopjo dhe këtu. Bukurit. E bashkë me vija vertikale, kopi. Kjo është lartësia, ma kopjo lartësin këtu, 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 ma kopjo këtu, këtu, dhe këtu. E ju, po të shova kuboidët. Tani, mirë që janë kuboidë, po këto kuboidë, priten me
rrafshin e pjerët, ku pritet ky kuboidi me rrafshin e pjerët, atëherë shikoni që ky është rrafshi i pjerët, në rregull, ndodhet në këtë rrafsh, dhe pret këtë faqe të kuboidit edhe pret në këtë pikën këtu. Okej, okay, ja u gjetë pika e përreqës, i themi që të këtu, ma kopjo, prej këtu, mas bit në pikën e prerjes. Në regu. Faqa e pas me e kubrojti do tjetë paralele me faqen e përpame. Atër e themi, ma kopjo këtë, prej këtu, paralele, rënda e për me kopjo, ma kopjo këtu. Më preme ti me këtë kufi, ja ku bë kubëriti. Nga kubërit, djelet një kubëriti per. Ka atë të qa ishte nga kubëriti dhe këtë faqe katërkëndore. Po në pjesën e pasme. Në pjesën e pasme është po një ta gjë, identikisht po një ta gjë, mund të bëj me kopje, pra mund të kopjoj, dhe të thërë më kopjo këtë, kopi, nga kjo pik, në këtë pik. Më kopjo këtë, kopi, nga kjo pik në këtë pik. E në këtë mënyrë kemi pjesën në kuboidit të formula. Kuboidit do t'ishte kjo si përfaqe, kjo si përfaqe e pasme, bregë, dhe kjo si përfaqe e pjerët. Okej, okay. Aktivizojmë shtresën konturën. Tani ato vijat që ndërtova gabimisht, do t'i fshin. Gjelit, okej. Okay. Edhe këtu kam ndërtuar një vi, zilit dhe. Në regull. Ky konturi do të pritet, do të hiqet ajo pjesa e kuboidit të prerë me rrafshin e prerës. Atë e themi, trim, me këtë kufi, me këtë kufi, më pre, këtë dhe këtë. Enter. Si shduket, tu kemi një vi kartë të gjatë, ndaj s'kishe të përstë të prim. Më pre, këta. Kemi dhe një vit tjetër, pas kemi për dynja në ndërtimeve. Okej, okay. Prim. Më pre, këta. Më zëvëndëso këtë pjesë me faqen e pasme të ati ku bëjitit. Okej, okay. Të konturin ma shty në faqen e pasme. Move. Prej këtu, ma qo këtu. Tjetër, faqja e pasme e kuboidit do dalje dukshme. Atër, prej këtu, drej këtu, drej këtu, dalje dukshme. Më pre me trim, me kufi këtë dhe këtë. Më pre këtë, më pre këtë. Nga faqja e pasme e kuboidit, ngel e dukshme e dhe. Prej këtu, drej këtu. Në regu. Në faqen tjetër, në prerjen tjetër, me kuboidin tjetër, i themi që këtë, mas poston në faqen e pasme, move, prej këtu, ma qo këtu. Okej, okay. Si që është kjo, copy, prej këtu, ma qo këtu, po kjo është e padukshme komplet. Atë, edhe kjo është një konturi dukshëm, dhe këtu është një kontur i dukshëm, por këtu kontur i dukshëm dhe në i farpike. Më kopjo këtë, kopi, dhe i këtu, dhe i këtu, më kopjo këtë, dhe i këtu, më qo këtu. Në regull, prim me këtë kufi, më pre këtë, prim përsi me këtë kufi, më pre këtë. Tani jemi në regull, prim me këtë kufi, sa lejon kjo brinja, mund të duket kjo tjetra. Oke, okay, ja, prupe. Prim për sëri. Më pre këtë. Tani u formua komplete, për të marrë një pamje më të qartë, qarë u formua, që aktivizojmë ndimësët. Ky është objekti, bilës që aktivizojmë dhe këto boshtet koordinative, se nuk në duhet, ky është objekti. Cilat janë si përfaqet që janë paralele me horizontalin. Paralele me horizontalin. Më seksiono, ok, me solid, paralele me horizontalin janë të dy si përfaqet dhe kjo si përfaqet këtu, që duket pjesërisht. Në regu? Ok. Cilat janë si përfaqet paralele me balorin.
paraleli me ballorin, më seksiono, këto dy sipërfaqet janë paralele me ballorin. Dhe kjo këtu, më seksiono, paralele me anësorin. Paralel me anësorin janë këto sipërfaqe. Kjo sipërfaqe, kjo sipërfaqe dhe kjo sipërfaqe. Më seksiono sipërfaqet e pjerta. Sipërfaqet e pjerta dalin më shumë se sa në një rafsh projektues. Dalin në dy rafshe projektuese, por nuk dalin madhësi reale. Gjithë këto sipërfaqe të drejtashishme janë paralele me rafshet projektuese, projektohen në atë rafsh madhësi reale, në dy rafshet e tjera projektohen vi. Kurse kjo projektohet vi, sepse është projektuese në ballor, por në anësor dhe në horizontal nuk është madhësi reale. Atëherë, paralele me rafshe të pjerta është vetëm kjo. E kështu e kemi të ndërtuar, viles edhe të ngjyrosur, jo se në vizatimet mekanike ngjyrosen, nuk ngjyrosen. Në rregull. Ani, ky është një ndërtim 2D. Është aksonometria e trupit, por është një ndërtim 2D. Në qovë se dua të ndërtoj, po këtë, po të ndërtoj në 3D. Ndërtimi të pakëtën në pikpamjen time është më i thjeshtë, shumë më i thjeshtë. Në ndërtimet, jemi në ndërtimet aksonometrike, mund të kalem nga ndërtimet aksonometrike në ndërtimet drejt këndore, katër këndore, pra ndërtojmë 3 pamje, po prej këtu mund të kalem në 3D. Në autokat në të njëjtën flet kalohet nga njëri te tjetri pa problem fare. Mund ndërtohet në izometri, mund ndërtohen tre pamjet, mund ndërtohet në 3D. Kalojmë në 3D. E spostova në çikto objektin tim. I themi, çfarë dua të bëj? Po dua të bëj një solid katërkëndor. Në mënyrë që të marr vesh se çfarë bëj, shkoj në paraqitjen izometrike, pra paraqitem me vektor shikimi kulmin në këti kubit ja ndërtoj një katër këndësh, ja ku ndërtoj katër këndëshin edhe pas kam ndërtuar në shtresën të rafshet e pjerta, ja ta qëjmë në nga rafshet e pjerta ta qëjmë në konture dhe nga konture bashkëm dhe konture të tjera. Ok. Në qofë se dua jo wireframe, po dua një konceptual, ja, të dalim dhe në sirfaqet e dukshme. Në jo, në qofë se dua sirfaqet e dukshme, pa dukshme, mund të zjerë një tjetër. Ok. Si kur ndërtova në qikësi kesh, e shqip, i them një kubërit, që tjetë një qikë, me të mi si pas upsilonet me këta masi, po si pas x-it një qik me gjatë, dhe lartësin ta ketë një qik më të madhe. Ok, dua të ndërtoj një vrim. Po vrimën e dua në këtë rafsh. Për rafshë është left. Atër e themi, më bëj leftin rafsh të punës, sepse autokadi ndërton vetëm në x o y, që quat rafsh i punës. Ok, më bëj një kuboid, ja ku e bëjmë një kuboid të tillë, një qik të gjerë si pas upsilonit, gogja të thellë, dhe e ndërtoj gogja të madhë. Ok, i them që këtë kuboidin merre dhe çoje mu nga kjo pika e mesit në këtë pikë mesin. Në regull, tani i themi, më bëj zbritjen nga kjo kuboid, enter, bish këtë kuboid, enter. U bë kanali, kjo është një proces. Në regu. Tashti, i themi, duhet të ndërtoj një tre këndës, por fillimisht më shko në të përgjithshme, world. Ok, tani duhet të avizatoj këtu, tek fronti, i them që më shko tek front. Ok, fronti u bërë rafsh pune. Ndërtoj një tre këndësh, nga kjo pik, në një pik të çfartoshme, ok, duhet të ndërtoj jo në mënyrë ortogonale,
a të aktivizoj ndërtimet ortogonale, këtu, dhe këtu, enter. I them, më bëj një extrude, nuk e bën, atë i them një press pull, këtë konturin, ma ndërto, dhe në fund. AutoCAD-i është inteligent në këtë pikë me komandën press pull. Nëse nuk ka material, atëherë ai ndërton, shton material, por nëse ka material, atëherë çfarë mund të bëj? Do e heqim. Dhe e heq pret. Ja ku ndërtua. Okej, okay, spostojm, opa. Spostojm këtë objektin. E themi që këtë objektin të me përna autoka, SSC, këtë objektin mas posto prej këtu, dhe këtu, në rjo. Përdi, pre këndëshin që ndërtuam, e fshim. Se komanda press pull ka një gjë që skicën nga cilë ndërton, në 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 që duhet të spostojmë objektin që e fshim atë skicën. Tjetër, ndërtojmë, rikëthehemi në world, në këtë rrash punë do ndërtojmë dy kuboida. Kuboidi parë, e ndërtojmë pak si pas y-nit, kogja më shumë, ose sa gjysma si pas x-it, e ndërtojmë të lartë, sa të duash, i themi ma zhvendos nga kjo pik, ma cona këtë pik, ma kopjo, kopi, nga këtë solid, nga kjo pik, ma co në këtë pik. Në regull, ja ku e bërë, duhet a kësha bërë një qik më të gjatë, duhet a kësha modifikuar pak se shikoni nuk më del shumë mirë. Atëre, delete këtë, delete edhe këtë, i themi, më bëj një kuboid edhe për e bëj në vënd që të ndali të ma. Një kuboid box nga kjo pik, ok, deri këtu, më bëjë të matë e i këtu. Më bëjmë të lartë sa të vëshë. Këta, më kopjo. Në momentin që jepëm për masa dhe bëjmë me për masa. Kaqë si pas x-et, kaqë si pas y-lonit, kaqë lartësia, mbaroj. Më kopjo. Nga kjo pik, më co në këtë pik. Enter. Në datës mund bëjmë bashkim, datës mund bëjmë zbritje solidës. I themi, më zbrit nga kjo solidi madhë, enter, këtë dhe këtë, enter. Ja ku ndërtua solidi prerë. Basi e ndërtuam solidin e prerë, i themi, marrë të lo, dhe mund marim qapamje të dëshirojmë. Shikoni që izometria është rrafsh, kurse kjo është 3D, si do ishte arrodullosh është tru. I themi, free orbit, continuous orbit, marrë të lo, dhe mund të arrodulloj si të duha, si të donit. Mund marim cilin do kënd vështrimi që të dëshirojmë. Ka dhe të tjera, prej këte mund të gjenerojmë edhe pamjet, po të shi kjo është një qikë më shumë. Për shembull, mund të themi në layout, dalim nga free orbit, shtypim me së cë, në layout, isometria, delete, i themi, dola të layout dyshi që është një layout i pandërtuar, ok, fuzë dhe në këtë, i them që dua këtë loj pame, nuk më përqeve pëshifar. Ok, layout. Bazuar në model space, më gjeneral pamit, ok, dhe AutoCAD-i që shëra. Kjo është pamja. Cile pamja është kënë? Masë është palore? Palore. Ok. Këtë do përdojnë për pas, i temi ok. Kjo është pamja? Ansore. Kjo është pamja? Horizontale. Po, edhe këtë mund të marrë një izometri. Jemi d'akord? I temi ok. I ka gjeneru AutoCAD-i vetë? Po, janë gjitha në regu. Ok. Shkala. Sa është shkala? 1.4. Këtë ka zgjedhur AutoCAD-i si shkallën më të përshtatshme, në mënyrë që të fusë gjitha këto edhe pamjet,
edhe aksonometrin në një A4. Nëse provojmë, nëse mund t'i përdorim 1-2, shkallën 1-2. Dalin një cik shumë ters, përdorim shkallën 1-4, shkallën më të mundshme, më të afërt mundshme. Po të kishim një flet A3, mund të përdorim edhe shkallën base 1-2 ose 1-1. Mund të sajojmë base edhe me shkallën 1-1. Po që se mund të shohim këtë pamje, mund të aspostoj se kjo është le të themi izometria, dhe mund të aspostoj pam prishur pun. Këto pamje mund të aspostoj. Okay. Po AutoCAD i ka të lidhura me njëra tjetër. I ka të lidhura projekcionikisht. Unë mund të aspostoj këto, po thjesht kështu. Kështu lartë e poshtë nuk mund të aspostohen. Okay. Sepse AutoCAD i korrigjon boshtet, por akset, edhe mund të ndërtoj. Provoj dhe një shkallën. Ja, kërë kemi shkallën të 1-2. O, jo, vetëm për këta, nuk më pëlqen. Atëherë, provoj shkallën e përgjithshme. Le të themi që dua 1-2. E bëj edhe një provë tjetër. Atëherë, për sëri, e ndërtuam pa për masa dhe si e tjilë, nuk është se me zi futët në fletën në katë, një me katë. Okay. Zbëra, bëra për pamet i bëra me shka, aksonometrin e bëra me shka. Shikoni të aksonometria e ka ndërtuar me vijat të dukshme dhe me vijat të padukshme, të gjithën. Në qofë se dua, këtu mund të zgjedhë për shembull lloj afishimit, vetëm vijat konturat të dukshme, vetëm një pamje kështu të hijezuar, me konturat të dukshme dhe të padukshme, si që kishe. Me fjallë AutoCAD-it, me pak komanda, me pak klik, mund të më ndërtoj trupin, nga trupin, në gjenerojë dhe pamje. Okej. Okay.